nuk do të lejoj në asnjë rrethon që para gjyqit të dalë presidenti I Republikës së Kosovës. Unë sot jap dorëheqjen nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Ajo që po ndodh këto ditë në Kosovë nuk ka precedent në asnjë vend tjetër të botës demokratik, apo qoftë edhe regjim. Presidenti I vendit Hashim Thaçi, kreu I opozitës Kadri Veseli, ish kryeministri Ramusha Radinaj, ish kreu kuvendit Jakup Krasniqi, politikan si Fatmir Limaj, deputeti Recep Selimi, dhe njësër drejtuesish të spikatur të luftës për çlirimin e Kosovës, janë marrë të pandehur ose janë në hetim për krime lufte. Të gjithë njerëzit që luftuan me armë kundër ushtrisë njerëzore të Miloševićit sot janë në bankën e të akuzuarve ose pritet të dalin në gjyq. Në asnjë shtet tjetër të ish Jugosllavisë nuk ka ndodhur që heronjtë të një lufte të drejtë të gjykohen sot si kriminal. E nëse janë kryer krime, ato kanë përgjegjësi personale dhe nuk mund të akuzohen të gjithë drejtuesit e luftës. Serbia dhe politikanë të vendit, që kreu masakra dhe bëri gjenocid etnik në mes të Europës, në vend që të ndërshkohen si autor dhe zbatuesit e racizmit antishqiptar, sot ka marrë rolin e viktimave. Aleksandar Vučić ka qenë ministri I formacionit në regjimin e Miloševićit, ishte njeriu që deklaronte se për një serb të vrarë, do të vrasim 100 shqiptar dhe boshnjak. E ndërsa sot, ky njeri është presidenti I Serbisë dhe flet për krimet të shqiptarve. Ivica Dačić, Aleksandar Vulin dhe politikan serb që mbajnë poste kyçe prej dekadash, kanë qenë frymëzues të masakrave kundër shqiptarve. Generalet serb si Nebojša, Pavković, Streto Milanović, që kryen operacione shfarotëse në Kosovë dhe urdhëruan vrasjen e fëmijëve dhe grave jo vetëm nuk u ndëshkuan kurrë, por morën grada të larta në shtetin serb. Madje, sot botojnë libra dhe kujtime ku tregojnë se si therrën dhe përdhunuan gratë shqiptare dhe marrin pension për trimërinë nga shteti serb. Mira dhe qindra çeknik dhe oficer të ushtrisë serbe janë ende në poste kyçe të forcave të armatosura dhe dëshmojnë në media dhe rrjetet sociale krimet e përbindshme që kanë kryer ndaj shqiptarve. Askush nuk është kujtuar të nisi hetim ndaj këtyre njerëzve. Asnjë gjykatë ndërkombëtare speciale nuk është krijuar për të hetuar krimet që fshehet shoqëria serbe ndaj shqiptarve. Madje, sot askush nuk I sheh më serbët si problem, por të gjithë peshën e fajit u hedhin shqiptarve, të cilët në fund të fundit ishin populli që rrezikonte zhdukjen. Sigurisht, u bë një gjyq kundër Slobodan Milošević, por dënimi I tij nuk spastron krimet serbe ndaj shqiptarve. Makineria e propagandës serbe kishte njerëz të tjerë veç Milošević-it, që sot janë në krye të shtetit dhe nuk kanë ndryshuar asnjë pikpamje. Dhe sot nuk urdhërojnë më fushata me tange dhe reparte spastrimi etnik, por bëjnë gjithçka për të fituar betejën e viktimizimit dhe nxjerrin shqiptarët si kriminal. Mes qindra kriminalëve të luftës së Serbisë, sot për krime pa akuzohen vetëm udhëheqësit e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Nuk kërkohen të bëhen pizë vetëm emrat të veçantë si Thaçi, Limaj dhe Krasniqi, por e gjithë lufta e UÇK-s. E kush mendon se ajo që po ndodh në Hag është vetëm një problem personal I politikanëve të akuzuar, duhet të dijë se me dënimin e tyre njolloset një pjesë e historisë më të ndritshme të Kosovës dhe kombit ton. Akuzat dihen se janë të sajuara dhe për këtë mjafton të kujtojmë se gjithçka bazohet në raportin e prokurorit pro-serb Dick Martin, I cili fantazonte për spitale imagjinare në Fushë-Krujë. Pasi letrat janë hapur dhe gjithë klasa politike e Kosovës po shkon në Hag, institucionet në Prishtinë dhe Tiranë duhet të hapin sytë. Dialogu me Serbinë për mënyrën se si është bërë deri më sot ka nevojë të riformatohet. Kjo për shkak se klasa politike e Kosovës po shkon e gjitha në Hag si kriminal lufte, ndaj Serbia po hap negociata si vend normal dhe viktimë luftës.